Fitoria e parashikuar në Gjorgja e Rafael Warner ke një për i dy garave për senatin që përfundua në balotash më tre nëntor e bëjnë atë senatorin e para afro-amerikan histori në historinë e shtetit jugor. So I man... Vi për para ju shësonë të si një njeri që e di se ustimi pa besueshëm që më qojë në këtë vënd, në këtë moment historik në Amerikë mund të ndoste vetëm këtu. Na u tha që nuk mund të fitonim zgjedhjet, por sonte e provuam atë me shpres, pund palodhur, Me njerëzit pra nesh, gjithë shka është e mundur. We with hope, hard work, and the people by our side, anything is possible. Fitorja e Zotit Warnak është një ndryshimi jërë zakonshën politik për Gjurgjan që tradicionalisht është parë si një shtetë republikan. Balotën që i së martës u shvillua ndërsta shteti dhe pjesa tjetër e kombit, po përpishen të vënë në kontrol pandemin e koronavirusit, që u ka marjetën rrëth 360.000 njerëzve. Në fjalimin e tij të fitores zoti Warnock ju referua vështirësive të shkaktuara nga pandemia. Dua t'u them të gjithë atyre që po luftojnë, pavarësisht nëse kanë votuar për mua ose jo. Unë ju dëgjoj dhe ju shoh, dhe çdo ditë që do të jem në Senatin e Shteteve të Bashkuara, do të luftoj për ju. Premtimi i tij për të punuar për të gjithë pasqyron tiparet e karakterit të Zotit Warnock, që janë bërë gjatë gjithë jetës së tij, thot Fred Hicks, një analist politik me bazë në Atlanta. There was a quite a bit of relatability. E para, a i është njeri ku mund gjesh veten. E dyta, fakti që a i është një pastor në kishën e Dr. Kingut, është një kujtes për njerëzit se a i është realisht një ur nga brezit drejtave civile në brezin aktual. Zoti Warnak pason gjurëmët e 10 senatorve të tjera afroamerikan, duke filluar nga Hiram Rhodes Rivels i Mississippi, i cili u bë senatori i parë me njërë në Amerikë në 1870-ën. Në kohët moderne, të tjerë përfshin Carol Mosili Brown, Tim Scott, Corey Booker, Barack Obama dhe Kamala Harris. Like A i duhet të ndjek gjurëmët e të rëshëgjimis të njerëzve si Barack Obama, i cili shërbeu në Senat. Gjithashtu ka një presion të mathë, sepse sa po një Afrikan o Amerikanë zgjidhet në Senat, si kur se si Barack Obama apo Kamala Harris, njerëzit automatikisht e lidhën atë me hapin tjetër në mathë, me presidentin, Në planin e fatshkurtër, ai përballet me një tjetër sfidë, thot Andra Gills, pjesë e Universitetit Emory. For... Sfida më e madhe dhe më e hershme për senatorin e zgjedhur Warnock është fakti që ai po plotson mandatin e papërfunduar të Johnny Isakson, senatorit më parshëm. Ai duhet kandidoj për këtë postë sërish pas 2 vitesh. Pra, sfida më e madhe me të cilën ai duhet të përballet është se ai duhet të përgatisë menjëherë fushatën për të rikandiduar. Zoti Warna ku lind dhe u rrit në Gjorgja dhe ka ndjekur studimet në Kolegjin Morehouse të Atlantas, një kolegj historik për burra i arteve liberale. Më vonë, ai mbrojti dhe doktoraturën në teologji në një nga kolegjet amerikane që përgatisin pastor të rinj.